Vetëm Kështu të që Bashkimi shërëndit çka, Evropian, avokat, ky quhet ndalim, jo arrestim. Arrestim është, po me ndalim policor që zgjat deri në 48 orë dhe pastaj Që do të mund të policia do lirohet prap, apo? Teknikisht dhe teorikisht mund të lirohet prap, por nuk besoj, sepse këta e kanë arrestuar që ta dërgojnë pas skadimit të këtij afati në gjykatë, respektivisht do të parasysin kallëzim penal në prokurorinë e tyre kompetente. Kështu që Serbia është duke tentuar që të bëjë gjithçka që ta shfaqësoj veten si shtet dhe duke Vetëm tentuar që diçka të që nuk e di kuptova më qartë, të shfaqësoj veten apo po përpiqen pra të lajnë duart që ne nuk kemi punë me Milan Radojčić apo edhe të shpëtojnë Milan Radojčić. Çfarë po synon saktësisht Serbia? Mund të jenë të dyjat, mund të jenë të dyjat, për Serbi si intereson kjo pjesa e parë që thatë ju, që ta shfaqësoj veten si shtet, duke pretenduar apo duke tentuar që ta bindë bashkinë ndërkombëtare, se i gjithë kjo organizim ishte krye më vete i Milan Radojčićit dhe grupit të ti. Dërsa tani ne kemi pa që numri i tyre terroristëve nuk ka qenë 30, po ka qenë mbi 90, sepse fillimisht ishte një përsaktim i përafërt, një numrim i përafërt i tyre, dhe edhe nga institucionet tona është thënë që mund të jenë përafërsisht 30, pak më shumë apo pak më pak, dërsa pastaj pasi që dolën incizimet, pasi që disa prej tyre u arrestuan, disa prej tyre u vranë, disa prej tyre janë në spitale edhe në Kosovë, por janë edhe në Serbi, u pa që numri i tyre është shumë i madh se ajo që është menduar fillimisht. Dhe tani Radojčići do thotë është ndoshta edhe duke u tentuar që të shpëtohet nga organet e ndjekjes të Serbisë, meqense do të jetë një presion jashtëzakonisht i madh që ai të ekstradohet në Kosovë. Meqense këto krime terroriste janë bërë në Kosovë para një javë, themi kështu, të dielën e kaluar. Dhe Serbia gjithmonë ka vepruar ngjajshëm. Si në këtë situatë ne kemi pas edhe situata dhe më të rënda ku gjatë luftës njësitë speciale të Serbisë në Pej i vranë 6 ri, do thotë qytetarë sërb, 6 themi kështu tinejgjet që ishin me një kafeteri duke i amveshur ushtri shtrimtare të Kosovës se kinse këta i kanë vrarë. Dhe pastaj doli vetë ky presidenti i Serbisë para pak viteve Vučić që deklaroi se Serbia do të shokohet kur ta marrë të vërtetën që shqiptarët nuk i kanë vrarë, respektivisht pjesëtarët e UÇK-s nuk i kanë vrarë këta të rinj në një kafeteri në vitin 1998, por i kanë vrarë njësitë speciale të Serbisë. Ishte Vučić ai që dha lajmin. Dhe ishte kërkesa e familjarëve të këtyre të rive që të dihet e vërteta se cilat njësi speciale kanë qenë në atë kohë të involvuara në vrasjen e qytetarëve sërb për t'ja mveshur pjesëtarëve të UÇK-s, respektivisht për t'na mveshur ne shqiptarëve. Dhe tani po e shohim këtu në pamjet e juja, ky do thotë është Milan Radojčić me avokatin e tij, i cili është një ish gjyqtar i vije. Po, ishini polec, dy polic anash dhe ai është duke u përgatitur faktikisht që t'jap deklaratën e tij fillestare dhe i shihni dy polec që janë afër tij, ndërsa ky është avokati i tij i cili vije nga Gjakova apo nga Peja, ku duket që më herët ka punuar funksione të ndryshme gjyqësore dhe tani është në Beograd në cilësinë avokatit të tij.